Së pari, më lejoni që t'ju falënderoj për mikpritjen tuaj, të cilën nuk do ta harroj. Dhe gjithashtu, kam dëshirë të them që kam patur mundësinë që të jem pjesë e shumë ceremonive, po kjo ceremoni e sotme është vërtet e veçantë. Nga ana tjetër, dëshiroj të them që kjo është vizita ime e dytë në Japoni në një kohë relativisht të shkurtër. Dhe me shumë kënaqësi ne presim fuqizimin e kësaj marrëdhënieje. Marrëdhënia Japoni-Shqipëri është një marrëdhënie e cila është e bazuar tek vlerat dhe tek parime të përbashkëta për botën në të cilën ne dëshirojmë të jetojmë. Dhe po, është në fakt e vërtetë që e kam parë strategjinë e Indo-Paqësorit dhe e mbështesim atë plotësisht, ashtu siç mbështesim plotësisht të gjithë përmbajtjen e kësaj strategjie. Dhe për këtë arsye, me shumë kërshëri ne presim që të eksplorojmë mundësi të ndryshme se si mund të afrohemi me Japoninë dhe, nga ana tjetër, dëshiroj t'ju them edhe paraprakisht që vitin e ardhshëm në Tiranë ne do të organizojmë samitin e NATO-s. Për këtë arsye, kam kënaqësinë e veçantë që t'ju ftoj të merrni pjesë në atë samit. Dhe në fakt, kur të vini, do të jetë edhe rasti i parë kur një kryeministër apo kryeministre e Japonisë të vizitojë Shqipërinë në një vizitë, pra, shtetërore. Dhe do të ishte kënaqësi që t'ju mikprisnim dhe në një farë mënyre të marrim hak në thonjza për këtë mikpritje kaq të ngrohtë që ju na keni ofruar dhe na ka lënë mbresa.